strengthen reporting and ensure that guidance translates into concrete actions, proving both ownership and effective teamwork. Success depends on the engagement of all the actors, public institutions, international partners, civil society, and citizens working in alignment. This is why the Monitoring Committee that we're holding today plays a crucial role. It brings everyone to the table to ensure that cooperation, monitoring, and implementation advance together. I wish to thank heartfully the European Commission, the Albanian institutions, which I did at the beginning already, but twice never heard, civil society, and our partners. This monitoring committee is not a formality, but a forum of collaboration, of shared responsibility, and a common vision. I would like for all of us to continue work together openly, constructively, and ambitiously to bring Albania closer to the Europe that we all aspire to. Thank you very much. Now I have the pleasure to pass the floor to Ms. Sigrid Bretel, Head of Unit, Directorate General for Enlargement and Eastern Neighborhood, Albania and North Macedonia, for the welcoming notes, presentation of the agenda, adoption of the agenda, and key messages from the Commission that we love to hear. How we are doing, Sigrid? Thank you very much, Edridana, for the warm welcome, which I would like to extend to all of you, also to this first monitoring committee of the Reform and Growth Facility. Also, not only for your warm welcome, but also for the hard work of you, of your team, of course, I mean, of SASPAC and all colleagues and friends of the RGF present today, also in organizing the meeting and setting the foundations, which should be a very successful then implementation of the facility. So I think this is really setting the foundations also here, what has been done in the past months and what is happening today. We do acknowledge really the work done by the Albanian administration at all levels to achieve the national and the relevant reform targets. And here I'm talking about the reform agenda under the Reform and Growth Facility, but also, of course, about the accession negotiations. It's very difficult to not link both, and I know that many of you present today also have kind of the double hat for that also on our side. And that's how it actually work, because if we zoom out and we look at the origin of the Reform and Growth Facility and the growth plan, it dates back now a bit more than 2 years ago, and the aim Nëse kthehemi 2 vite më parë dhe të shohim atë çfarë do të ofrojmë, janë përfitimet e të qenit pjesë në Bashkimin Evropian. Por edhe kjo rrugë ofron patjetër përfitime. Deri tani jo vetëm për Shqipërinë, por për gjitha vendet e tjera të rajonit. Shqipëria është më pranë Bashkimit Evropian. So these are the other pillars, as we say, of the growth plan. And of course, with the understanding that the Western Balkan country, and in that case, of course, Albania, speed up reforms in parallel. And that's really the spirit in which the Reform and Growth Facility and the Reform Agenda have been Ky është shpirti se si duhet të reformojnë këto agenda dhe si duhet ndiqet rruga. Shqipëria është shumë pranë integrimit në Bashkimin Evropian dhe kjo agendë mund të ofrojë edhe udhëzime të mëtejshme dhe mbështetje financiare për të arritur implementimin e reformave ambicioze. Pra ambicet janë aty, pa tjetër nuk ka dyshime dhe ne mbështesim këto përpjekje dhe fokusohemi tek rezultatet. Pra të rikthehemi sërish tek Komiteti i Monitorimit, Komiteti i sotëm dhe ajo që ju e prezantuat shumë mirë. Ne do të monitorojmë progresin që përcaktojnë objektiva të ndryshëm të agendës reformave. Pra, jemi ende në fillim të procesit, është momenti i dur
për të ecur përpara. Gjithashtu është një mundësi sot për të kujtuar kushtet kryesore të suksesit të reformimit. Ju përmendët pak më parë dialogun mes politikës, ka gjithashtu kërkesa financiare, që është një aspekt i rëndësishëm, dhe që përmend gjithashtu më herët, por gjithashtu roli kritik i këtij komiteti për të siguruar transparencën dhe llogaridhënien. Jam shumë e lumtur që jam sot këtu në hapje të këtij sesioni të forumit. Do të vijojnë diskutimet dhe do të kemi njëkohësisht edhe organizatan, shoqërinë civile dhe sigurisht antarët e vendeve të Bashkimit Evropian. Enhance synergies in the way we can help you in achieving this reform. So, where do we stand today? Pra, jemi sot overall, and në një këndvështrim përgjithshëm dhe në të gjithë vendin ne kemi parë progres në arritjen e hapave që janë përcaktuar. Shqipëria ka ndërmarrë hapa të rëndësishëm dhe është e rëndësishme të vazhdoj më tej me këto hapa. Duhet kemi takime të rregullta dhe edhe sot pjesa e parë hedh një këndvështrim përgjithshëm mbi reformat në sektorë të ndryshëm. Gjendja e fundit e komisionit do të vinë së shpejti, do t'i shpërndahen autoriteteve dhe do të kemi ende diskutime, por kjo formull do t'ju ndihmojë të kuptoni më tepër arsyet pas vlerësimeve. We call it Directorate Generals or ministries, if you want, of the EU to do the assessment. This is why it's taking a bit of time, but it's very thorough and për këtë arsye do të duhet pak më shumë kohë, sepse i shpërndahet gjithëve, por gjithsesi do ta keni dokumentin. Ju e përmendët që Shqipëria ka përfituar nga fondet e parafinancimit të Bashkimit Evropian 67.8 milion euro. If potentially, if all steps are achieved, which are due by 2027, close to 1 billion euros. So that Ndërkohë në total bëhet fjalë për rreth 1 miliard euro që kanë mbështetur edhe reformat e këtij komisioni. Mendoj se nuk duhet të shkojmë më thellë, sepse kemi shumë çështje interesante për të diskutuar dhe nuk e di nëse do të kemi kohë të dëgjojmë të gjithë. Kështu që po e mbyll duke thënë që duke demonstruar kapacitetet tani për të planifikuar, për të monitoruar dhe për të arritur rezultate. Duhet të thellohen, duhet rriten kapacitetet në mënyrë që vendet anëtare të kenë diçka konkrete në lidhje me arritjet. Pra duket sikur tani po filloni të jeni pjesë e unionit. Faleminderit. Thank you, Sigrid. Thank you for all the support you have been providing so far. It has been really meaningful, and I believe that the cooperation will go on stronger and stronger. Without further ado, as you already mentioned, because we started a little bit late and we need to speed up the discussion, we really want to hear from you after we give an overview of what has been done and how Albania has progressed. First topic on the agenda is the adoption of the rules of procedure, which has been already shared with all the monitoring committee members. We have we have already shared it. No comments have been provided further from the EU delegation colleagues, neither from the Commission. And I believe, given that we can continue and adopt the rules of procedure, given that this is the very first monitoring committee when we need to do that to formalize the process. Comments quickly? No? Adopted. So we move ahead, and now once the rules of procedures are adopted, then we are moving to the next steps. Adoption of the agenda. Anybody has comments on the agenda? I believe we tried as much as we could with our partners here to do a balanced agenda, to provide information, to leave room for discussion, and also have the civil society as present and as their sides and opinions being presented clearly and duly.
Okay, we move.